qëndrimet të kundërta ndaj NATO-s, por samiti i Aleancës Ushtarake i bën bashkë në të njëjtin vend Kosovën dhe Serbinë. Marr pjesë në aktivitetin e organizuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për Gratë, Paqen dhe Sigurinë, i cili mbahet në kuadër të samitit të NATO-s. Në komunikatën e lëshuar nga presidenca thuhet se vizita e Osmanit realizohet me ftesë të sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken. Përfshirja e Kosovës në aktivitetin organizuar nga sekretari Blinken, dedikuar agjendës për gratë, paqen dhe sigurinë, është tregues i fuqishëm i rolit në rritje që po luan Kosova në avancimin e kësaj agjende në nivel global dhe për kushtimit të saj ndaj parimeve dhe vlerave të mbështetura nga NATO-ja. Kjo është era e parë që Kosova përfshihet në një ngjarje në kuadër të samitit të NATO-s, samiti që përkon me 75 vjetorin e themelimit të Aleancës Ushtarake. Mbahet nga data 9 deri më 11 korrik. Kosova nuk është shtet antar, por që nga përfundimi i luftës në 1999 ka mision paqëruajtës të Aleancës KFOR. Pjesëmarrëse në samit do të jetë edhe Serbia. Këtë e ka konfirmuar ministri i punëve të jashtme Marko Gjurić përmes një postimi në rrjetin social X. Jam i nderuar të përfaqësoj Serbinë në Washington në një seri ngjarjesh gjatë javës së samitit të NATO-s. Jemi të përkushtuar ndaj dialogut dhe bashkëpunimit, ndërsa mbetemi të vendosur ndaj politikës sonë të neutralitetit ushtarak dhe interesave kombëtare. Gjurić shkruan më tej se gjatë qëndrimit në Washington do të prezantoj këtë politikë dhe do të flas me përfaqësuesit e vendeve me të cilat, siç tha, ndajnë pikpamje mbi çështjet rajonale dhe ndërkombëtare, por edhe ata me të cilët ndajnë shumë pak ose as pak. Misioni ynë është të fuqizojnë pozicionin e Serbisë, ishin fjalët e Gjurić.